Vera ndron detin është filmi më i fundit shqiptar që do t'i jepet për 5 ditë në festivalin prestigjoz të filmit në Venecia. I krijuar si bashkëprodhim mes Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, filmi është nominuar në disa kategori, atë të filmit më të mirë, regjisë më të mirë, çmimit special të jurisë, aktori dhe aktoria më e mirë, si dhe skenari më i mirë. Historia e Verës, gruas e cila zhytet në realitetin e hidhur, pas vetvrasjes së burrit të saj, është shkruar nga Dorontina Basha, ndërsa për regjinë është kujdesur Kaltrina Krasniqi. Vera, është paraqitur. E zhytur në një atmosferë të tensionuar, Vera ndron detin është një portret intim, por edhe universal i një gruaje, e cila lufton një realitet të vrazhët, pa barazi gjinore thellë të rënjosura në shoqëri edhe në ditët e sotme. O është në katullin të unë, është në të unë, kur nuk ka ndodhë që baba me alon shpinë qikës. Filmi përbëhet prej disa aktorësh, ku bëjmë pjesë, Teuta Aydini Jegeni, Alketa Syla, Refeta Bazi, Astrid Kabashi, Arona Zyberi, Aurita Agushi, Ilirie Vinca, Gjevat Qoraj, e disa të tjerë. Vera ndron detin është një film premtues, i cile pritet të marrë të paktën një çmim. Pavarësisht zhvillimeve të fundit sa i përket pandemisë, edicioni 78 i Festivalit të Filmit të Venecias është rikthyer për t'i dhënë një përqafim arti të mirë.